Hajde, kalem. A tha s'po vjen? Ha? A tha s'po vjen? Po thash, je met në bajicë, më su Bajicë, më konë se një grusë të edhe më ke lukse diçka. A po? Kishte se këtë qëmë te mjeki. Ha? Më shu te mjeki 10 euro një kontroll. Po? 20 euro ilaçet. Ha? Kurgjë hiç? E çojmë është dëfaru i mbajicë, ti penxhe. Te Salihja. Te Salihja, sultan. Edhe? Ne bo me pi ujë, Salihja se as se dia ko luk, tha s'ka, a gur ti përbin. Po, a? Ja, më A, tani, po, pra, mirë. po. A ke po që shkënon? A, Edhe zë, or, a kundat e zonit i nreq. A ti nreq, a? A po do me të çuni ditë. Ani. Veç rruje se e përbin zhobën si gruja jem. A ka përbi, a? E ka përbin zhobën. Qysh, bre? Po s'ka ditë me pi ujë, të njëherë na... Unë jam profesionist, se ti din ka tonë kum, lu, kum rujt lop, Po, dhe. Ballica shkel kënë lëq, tak në rek, kur të fillet ujë që atë pisha ujë. Qatë? Do të mi fry zhobën, se e s'din gojt hin. E ka pi zhobën, të ke po më livrit. Hajde, tha që cuf. Ha. Sa zhapinin e kum përbi unë në ka thonë, hej, veç e luj ke bishtin, tak, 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 edhe i rrisha votë, dhe kishë mujë, thësha ku shkej me këmë nevojë, këqyra pe qetë kënej. Po, se di mes me nejtë, u kry. Ha? Kam mishteri. A po, A a? keni që po fry ka pak? Qa po fryn Po ti? që s'falle, po fryn e grave. Jo. Po, Ti je kishe hiret. Mos. Oh, ta je kishe tonin për veshi e Mos. kopi, për veshi. Mos, shuj se, Tak, ta që s'ja. shuj se po të vjen dikush, Po po të vjen, vjen. hajde, hajde. Po të vjen dikush. Pak ma serioz, ne se me ty kam pa Po, të po, s'ka problem. O, zot, o, zot. Hajde, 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 O, urdhëni. ku, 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 ku. Qyshini? Mirë shqete. Hajni mirë. Mirë. Kalem falltori, nështë ta keni për mu. Mirë më vjen Që shumë që mirë. Për s'falle. qatë arsye erdha. Përzi me gjene, s'ka nevojë me të prezentu. Qa ka problem? Hajde ma qëtu. Qa kam problem? Po. Ulu, ulu. Gjithçka. Ulu, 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 se s'ka Ulu më njërë se pas ka shejtan na em, pas ka e gjenë. Po, a? Po, qa ki? Kej trupi po më dham. Apo dridhesh? Krejt me ku, me dur, me krejt janë kam dhamë. Onra? Ondra s'po më lojnë rahat, as Aj, një pikë ku, gjumë. ku na em shka pas ka duhe Ha. 20 euro pasha zë. A po, a? Onra po? Po, Burri s'po të trajton qysh duhet? absolut hiq. Oh, dreqi, hon, Hiq, këta hiq, burra, hiq, që, hiq, që, që, harrova. që, mishterike, që të, di që e kryta. Në ren jena të prit. Jo, e krerë kjo, tre seancën e dytë, a di A çfarë të burri kam ko? boj hajr. Po, po. Po, a di çfarë burri ko? O, zoti ja vrofta burrë. Këtë dynjoja e ka një natë, veç pse ka grunë e mirë. Po e di. Po, pasha zotin, i mësysh se kanë morë. Po dridhesh, a? Po shumë, që tash për më talisht që më ka rrok një farë presioni, një farë stresi O, dridhet. krejt be ka me të hjek. Se unë të hjek i gjenë, se pas ke gjenë, ka, a ka morë mësysh, bërë na em, pasha Po, a, zotin. po, Hajde këtu. Ama dorën këtu. Qëre tash, e gjini leviz, ku ta preki, unë e ban, ku të dhem, dije që që të është. Hajde, ka dal, ka dal. Au! E, që të është. Tëta! Shte të mirë. T'ja knej pak në ato të mirë. Aha, ani, ani. Të rrot, nona, të rrot, të rrot, të rrot. Bishti qenit ka qepit nuse, bishti qenit ka qepit nuse. Ne, ma vozi, ma pruni zoti, na fotin. Bishti qenit ka qepit punit. Bishti zhapinit, tëta! Ja! Ka da, fillu, pa. Qërë nejmë, në ku me që. Që tash ku me dole gjini. Kur? Tash aj leviz. Hajde ka dal, hajde ka... Au! Ep që tu është. Na em, te mishicat, ja ka, që tu është takoti krejt. A po, a? Që të e ka këput. Tëta! Ha! Që të sot? Të të rritë, të të rritë, të e më ka lem të në fokë, ishe po shka shka. Të të e më në emë, të sholla të hiqen, të heqin qitë këshia t'i rafin në ima botin, qafi sholla, të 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 rritë të këshirati në imi të shku, të të rritë, të të! Fillo! Eh, qëre, a të heq, a e shliru pak? Pak po. Ti po më duket pak pas ke dhe problem me burrë. A shka janë bo këta burrat, më në shka janë bo po, pasha po. zotin. Shumë. Që sa je martu? Që një vjetë. Që një vjet, a? A të ka rajt pa u martu, ja ti bëj kushtet, blej kerr, blej këto. Gjithë çka më ka rejt, blej këto, Audin, Audina, mëse ka marrë me rente, Audin. Këshyre na jem që shi di senet. Të remi. Të remi ka rajt e ka marrë, të qëlloni. Mëse ka marrë në rente, Audin. Po më duket që, po, nuk i kum besu fort, Në më ka menu rente- që është i veti. A është qelë burrët pak? Po, O, zoti i vraftë atina. Se edhe njoni ja ko qelë për ka, i ka nreq, i ka mjellë të disa. E zoti ta vraftë atë burrë, ti nga ta gjeshi dorët. Keti kanë fojet, atë rajti deri sa u martu, po. Po. Që i ken diskote... Që sos ke hongër peshk? U, se moj men. E, moj qyqe. Po ti pse s'pja nga pak burrit? Shoqet e tua këtu, 200 km shkojnë me hongër peshk edhe nuk e hajnë, vish diguj. Cak na jem vish me bo storje. E ti qyqe që shka e bo? Ore, për që një vetën asë njëherë, asë në kafe s'më ka qitë, se jo me shku në restorana me hongër Ta peshka. ka zona e peshk në pusht bëllicave të të vogël të të haj. Po. Marë me bo snap me to. Ku ku më që... Nga to një martua. Nga to. Apo she që ti di krejt, që në duar pisho. Ku, ku për ty? A ku nga dishë? Vallahi gjynah të ndjekë të. Pse? Qërë më dhe ke femi, me mora të burë të keq. Pa edhe hunën e shtrem të paska. Që këtë pisho këtu, ju femnat po ngulni, me atë e fëmis. Nuk je vetme, mos u bë marak. Se ka edhe ma të mira se ti po kanë marrë shëdeta. Ka 30 vjet a martu 40, se t'ja prishi se hiret. Ti e A ke... e dhe na ishtina. Ja, për ty po foli mirë. Po, të një. E, kur të bohen vjet të saj, mos mund edhe me lan burrin. Ngom ti mu, hiqu qofësh, një vjet e martu, shtatë zonë si, Jo, me vjell kështu jo, najsen. jo. Mu më mu, thërë burrin telefon, thëj sytë mos t'i pofsha. Unë ta gjë një djalë të mirë, po nëse s'do djalë të mirë, që ku e ki? Që ku e ki faturin? Që ku e ki faturin, kështu o pasha zotin. Pesh, tri herë ditë. Balenën ta bin shpi. Po s'ka nevoj balenën. S'no pak i më knash, telefonin ta bëj matrevin. Kushtet t'i plotësoj. Kerrin s'ka nevoj me marrë në rend të moment kesh këtë dëjoja. Si kur zoj, parfimin, kur ta qesh pllumat në tokë i qet për jerës të fort. Gjenoza një një. Pa të kërë telefon burë, të si të të po. Si qysh po kesh ndajm? Pasha zotin i arqerja. Ha. Vallahi ka arqerja. Shu ju po Ja po ti mirë. nuk t'jetë i furta, kështu në bësh farë Na ema, është e vërtet që apo më thët? A? A është i vërtet që apo më thët? Dhe sot s'm ka huq. A s'ka huq, a? Që ka me të fryjë edhe ty sot ti ki të bone, mos fol. A po, a, mirë. Telefon. Kap edhe telefonin. Kap edhe telefonin. Thirre burrin, S'kam thëj sot mos ti telefon, këto me pofsha. vete. A e di numrin për mesh? Po, ama Ta se jap për unë, mesh. Veç për thirre pa numër se më kohat Jo, numër. mos tanin. Pi hoqës të jem, pi falltorit të Na ta jeki, me ftyrë, kthema. Pe për sha që s'bone. Thirre thuj syt mos ti pofsha. Mirë është. A pi që ngrën? Po. Se qelbava kise pa numër. Jo e qeli. Alla, Vërtet. Ta hong dreqi qelin, thuj. që ti? Gruja ka zë kush je. Po, me një numër tjetër të kum thirr, jam gruaja, ish gruaja jote. Ah, të lumt. Nuk, a din për çfarë arsye të thira? Nuk du mu më lajmëru mo, se jam po, Jam dashurun, ta, po pa tregoj që mos u më lajmëro mu, se jam dashurun unë në falltor. Falltorin, po. Të mi plot, të kush, të kush, të më t'i poshtë. Kre gjona qatë më ke thonën, asnjë të cakta nuk janë. Edhe thëm ke bo e presion psiqik me të lajmëru në polici, thuj në burg shkoj. Po, edhe krejt, bone u më lajmërove, dje që kam atë Ti lajmëru, lajmëru, ti thuj po të lajmëroj. Ti e qyqe. Unë po se po, unë ty ku më të lajmëru, po se po, se më ke bo me trauma. Më ke nisë më mlonë me psihopate, më qunë në emergjenca. As kum fjeta si që sa e martu, thuj. Te den fort mirë që ne vetë jemi të martume, nuk kam kurfa as një ditë lumtur se qysh martohen shumë shoqe të mijat. Më ke premtu gjona, s'mi ke bo, jo më dashuru në falltorin, ma mos u merr me mu kur në jetën tone. Kuptove? Ama të Prej sotit jam gruaja e falltorit, që merre që s'më beson mua atëre. Ama, po, Veç kalo mirë. Ama ko. Allo? Ku je bre ti hon shtremt? Qi i torturon grot? Ha zoti. Tani tuti. Kjo është ka po të tham. Qika veç ka s'ka ka tranu. Me bo me të lajmëru në polici. Ditën tonë s'ki me po. Pej sodit kjo është gruaja jem se unë e pi trajtoj mirë grot. Po, e treta valla. Kur dish me trajtu edhe je i zoti i ma grot. Kur s'din tikin sikur ti e ke një grua ke pas e ke tranu. Tri kam edhe për marak pi trajtoj. Pasha zotin, edhe herë thirrë në qitë numër. Ja e thirrë gru, mos guza me thirrë, kjo është ishi jot. E jam ja pi qelit. Hajt me se më thirrë mo. U kry ton, me slamat mos e ta msheli telefonin. Hajt. Qa tha? U kry tha puna, mo pi sodit tha me to s'kam punë. Veç dil prej që atje hajrin ja pash, se unë ca ku është trajt për papore e kishët. Hes, najmë. Urdha, Shkoj, e treta. e treta. Pasha zotin, më ngumue, ti në mjekësi ke dështu. E di, ti në mjekësi si e hiq se po kënaj ka pak, edhe aty të fërst ka hec, Ha. moderator s'po të hec, ka pëshit fall, ndesh mi bo 3-4 gra. E ti çka nale me ma mytë edhe mu shejtonin, a? Po nashta ki të bone, po drejqin, drejqin se ko. Kështu që e heca ma shpejt në shtomik se bre, ma shtu si një herë, po të këtu. Një dy javë të fusionon e mu.